Presidenti i Urdhit të Infermierëve ka dhënë alarmin e largimit të infermierëve profesionistë dhe fizioterapistë nga qarku i Durrësit drejt Gjermanisë. Vetëm dy vitet e fundit, në dijenit të tij janë larguar rreth 90 infermierë dhe fizioterapistë, dy prej profesioneve që kanë gjetur terren për të punësuar në shtetin gjerman. Pasi kanë përfunduar kursin e gjermanishtës, ata kanë plotësuar dokumentacionin dhe kanë filluar punë në spitale gjermane, të cilat ofrojnë paga shumë herë më të larta se në Shqipëri. Kreu i Urdhit të Infermierëve Lutfi Lami i bën thirrje qeverisë të mendojë seriozisht për zgjidhjen e këtij problemi, që pritet të ketë ndikim të rëndë në shërbimin shëndetësor shqiptar, i cili është në krizë prej kohësh. Fatikisht për qarkun e Durrësit kemi sipas informacioneve dhe të marrëdhënieve që ne kemi me këtë infermier shkon është një numër rreth 90 veta. Këtu 6 apo 7 persona janë të profesionit fizioterapi. Gati 90% e infermierëve janë drejtuar drejt Gjermanisë. Pra që drejt Gjermanisë ku ato kanë fituar konkurset dhe duke nënshtruar dhe disa një provimi ku ato japin atje dhe marrin licencën ose lejen e ushtrimit të profesionit. Ajo që bie në sy fatikisht është sepse nga Shqipëria po largohen ato individ të cilët kanë një nivel intelektual dhe profesional shumë herë më të mirë. Ndonë se kjo bie në sy edhe në kujdesin që ofrohet ndaj pacientëve tashmë. Pra, kemi një rënje të cilësisë në lidhje me këtë, sepse po na ikin më të mirët. Gjatë vitit 2018, situata ka precipituar dhe mëtej, pasi Gjermania ka hapur dyret dhe për studentët e sapo diplomuar. Të gjithë institucionet shëndetësore në Gjermani janë të interesum të marrin dhe student që janë sapo të licensuar. Pra, nuk po kërkojnë më infermierë, pra i kanë hapur rrugën dhe studentëve që tashmë përsa kanë mbaruar dhe janë diplomuar dhe kanë marrë lejen e ushtrimit pra të profesionit. Edhe këto kanë të drejtën të aplikojnë dhe të plotësojnë kushtet në cilën pra ato janë të interesuar. Largimi i specialistëve nga vendi priti që ta bëjë më të rënd situatën në spitalet tona, ku që tani mungesa atyre bien si ndjeshëm.